Studio Mishtë Dashur. Pak ma ndryshë për arshere mu edhe vjohtën. Garantion të venim shikus që i ka qëtë. Mirë jemi. Thjesht po i përshtuatëm i intervistës cilën do të keme, cilën e kemi përmendur në fillim të emisionit. E kemi sot tëftuar, fitore Gashi Merovcin, instruktore e certifikuar e Pilates, kështu që do të plasim sot për gjitha detajet për Pilates që është prapë shumë në vendin tonë, si të mës nga femrat. Mirë më njësi, Fitore. Mirë më njësi, Qika. Fifje për tire, ma, se kemi për tërshin Fifje. Lerësht, qysh që vjen juve ma lejtë, mirë më njësi. Qysh je? Si e mas mire. Edhe Fifi, me një super energi. Sot i kishë mi safer super energi, këmë në gjasë, dhe dikishë edhe na e morim qatë energjin. Faleminderit. Me shumë qef. Për ndryshe, më gjesin, na e njësim shumë hangët, po nuk o që e njësim e ushtrimë, ose diqka së mundu me thunë që e njësim më gjesin shumë healthy. A qysh është një më gjesë për ty, Fifi? Një më gjesë për mu, është ashtu edhe une si ju herët, nuk e di sa minuta ose sa ku marët se une veç në gjashë shona, e pregadit i buken për më gjesin për fmit, për edhe burin, se zdo ka edhe men. Edhe fillim e klasat që fillim për orës tetën më gjes, mas një në rendë, kështu deri ka ora 2. Fifi, që ham për më gjes? Nuk ha, më gjesin e anashkaloj, shka ku i kohës, edhe kom qef me kon mundi pak ma letë, deri sa ushtroj. Okej, për ndrysha... Drekën nuk janë ashkaloj. Vesh drekën e ma. Të më thonë pa mëngjes munë është. Tu jasë të njërë njës të katër orë. Nështë nuk mujnë pa hangër mëngjesë. Po, ku kanë ku e hajnë, jo, së më pengan. Jo, njërë njës të katër orë, njërë 18 orë, njërë 16 orë, më varët qyshe kam atë planin e ditës e ha ushqimin. Po të pysim se për njëmë si e Fifi i ka fmitë shumë të rritën. I ka të i se më shatojnë bashkë me mu e Angelinën edhe ka forma tila ka që përvekte që përduke shumë bukën. Shumë falimderit. Me sigurin kjo është edhe merite edhe Pilates. Edhe energjisë të t'juapin edhe të tjenit, po edhe që ja u jepte. Është merite edhe Pilates, është edhe babit që më ka shtynë këtë rrugë, sepse e ka qeni ish bokser. Edhe që ka kompaun e gjdo më njës, u konë hajde buëm gati me bu pak gjimnastik, pak berapim, pak ushtrime, kështu që unë jëmë rritë në qatë frym edhe vazhdoj me konë. Vazhdoj në me fmit e tukë, kështu me inspiru, me ushtrime? Djali është karatist mjeshtëri shiritit zi, vajza pak fitness, pak balet, pak gjimnastik, kriti ka provu, po besoj që ka me vazhdu me fitness edhe Pilates. Oke, Fitore, ke fillu para 19 vjetëve me fitness, merësh me sërvitje. Po që shpërfundove në Pilates edhe pse? Ka qenë arsyja me provu sepse kom di në atë ko, para 7 viteve, edhe pse që 19 vite jom në industrinë e fitnessit, para 7 viteve mu ka ofru një punë me internacional, edhe kom hi, kom lezu, mu ka shfaq një artikull kur Pilates është zbulu nga Joseph Pilates, i cili e ka zbulu këtë sport, këtë aktivitet fizik, se me tonë sportsmunësh, por aktivitet fizik në luftën e parë botërore për me i shëru ushtarë në Gjerman. Me i shëru? Me i shëru, gjatë lëndimeve që i kam pas në ushtri, edhe në luftë, besa. Edhe kur ka pas rezultat, kom thonë, po e provoj edhe one qëtë Pilates, kështu që ma ka ndryshu jetën, mendjen, trupin, edhe stilin e jetës. Pishohim disa fotografi të uatë edhe nëse gjitha ta shikus janë të mendu që janë disa lëvizjet leta këto, po të shmutë edhe për mes fotografive, se nuk është edhe bashkashto. Janë aktivitete që kërkojnë gëgja fokus, që shë dhe ti pa u koncentru, nuk mund është me imanat të të mirat që i ka ushtrimi i tilë. Sa është fështinë dështa për një filestanë kërhen në këtë fushën e Pilates? Unë e gjithë mund një me surpriza edhe me konë filestar, edhe me konë mas një muje, dy muje, unë i bëj ashtu ushtrimet i surprizoj për me pas dhimët të nesërmën të muskujve, sepse gjithë ditë del diqka e rej për mu edhe për ata. Nëse del e rej për mu, ka me dole edhe për ata. Unë e vjo sa jena filestare, nuk kemi ushtru kur Pilates, që sot kemi më bu disa ushtrime bashkë, po më duke që nesër kemi më që me dhimët. Kisha pas qef. Se qëre, qka shohen, qka shihit në ushtrime që une i postaj, ose prej jashtit, është mashtrim optiku, në thamë. Pa e provu, nuk më nëshme thonë që është e letë. Se ka pas edhe instruktorat fitnessit, që kanë që pesha, e kanë pas trupin taman bodybuildera, e kanë provu njëherë, se edhe s'kanë mujtë me lëvisë. Sepse Pilates t'i qedë do muskujt veqëll që se din që i ki heqë.
Se ata të mdhejt piqesin me fitness e me peshat mdoja. Edhe për atë arsye, dalon me fitness, me krit aktivitetet fizike tjera. Na se duke kena vishin edhe shumë përshtatshme, me jo, zhvillu këtu, po kena me mundu pak. Ok, në qëtë pozicion, po shkojmë po fillojmë, zgjatjet e mëngjesit, cilat une i preferoj, është mu koncentru në pjesën abdominale, edhe në shpinë, në krah, cilat qënë qështu. Kena shumë nevojnë. Hajde, dush me shku në drejtim të kësaj kamës që është mrapa. Okay. Veç pak, po, hapja duhet me qenë mai madhe. Ma për poda. Qa ashtu. Mos mu prek shputa me kam. Shkon 2 sekunda, qëndrën në një në non, edhe kthehësh. E mashtron muskulin në anën tjetër nuk kthehësh, koncentrosh veç në një në non. Okay. 2 sekunda. Ashtu, diri sa të ndjen në i kërsim aty këtu. Hajde, silo. Tu i shliru muskujt. Ju vazhdoni unë për ju këqyri. Okej. Okay. Ama dush mu silë shumë. Edhe me kontrolu gjithë lëvizje. Pilates du të mu kontrolu gjithë lëvizje, sepse sa i bon mirë, mu nëshë edhe mi bo keq. Okay. Me pizku... Duk e dja për vrje që ma t'il ma shumë. Maju, du me thonë, bryllje që ndrënë në vi me krahun. Shuplaka në vi me bryllin. Okay. Edhe në atë moment, bohët lëvizja e duhun. Okej. Okay. Se cilës ullë është mirë me i fillu ushtrime tila, ose për cilës ullë është okej me fillu me pilates? Për cilës? Për cilës ullë, 7, 6, 5, unë e preferoj mëngjesin, unë e preferoj mëngjesin. Pilates du të me fillu prej se ti qelë sytë, pa shkel të okeq, se mund është mi bo lëvizjet edhe në shtratë. Okej. E qështë me qelë ditër ma mirë se që ashtu s'ka. Okej. Prej shtratit? Prej shtratit, pse jo, ato e në zxatje që mund të mi bo gjithkosh. Veq që du të prapo thamë, po e potencoj që duhet me pas koncentrim të madhë, sepse mund është mu lëndu. Ok, do me thonë këto ushtrime që i shohem në shpe që i bojnë para televizorit të e këshyrë dhe një instruktor nuk bëna? Është mirë me i bo, veç dush me ditë regulat cilat janë në pilates që është frymarja, kontrola e lëvizjes edhe koncentrime. Po, në momentin që shtrohet kjo tapeti, kjo shumë shpesh edhe ngatrohet edhe me yoga, pilates edhe aerobiku. Po. Kanë gjeshmëri, dalojnë? Pilates koncentruhet, që thash edhe ma herët, në muskujt e veçel, edhe në frymarje, edhe në mendje. Yoga, dalimin mes kësaj se yoga është koncentruhet ma shumë në mendje, në frymarje. E une kom qef me pas aktivitet fizik edhe muskujt, qata muskujt e vegjel që une i dush shumë. E cilë janë se ku gjindë në cilat pjesë? Nuk shihen ato, ato ishe, ato dalin veç kur bëm pilates. Se ti eshe një biceps, një triceps, një quadriceps, një diçka, do me thonë muskujt e vegjel, mdhe ishe. Po të vegjlit nuk ishe, ato jenë si raj që shtu të vugla, edhe gradualisht me pilates sforcohen edhe dalin. Nuk shihen. Po na të rega paka shumë frimarin, qysh me kontrolan? Qysh e kontrolan, zakonisht. Njeri ju nuk e kontrolon frimarjen, sepse e mërë si përfatsore. Jo në dy loj frimarje, derin fët edhe derin diafragën. Gjithë kush ka nevoj me bo që atë kontrolin e frimarjes brenda ditës, sepse edhe truni, edhe trupi, organet e brendshme ka nevoj me liru atë frimarje. Dërisa na po foljem, po marim ajrë prej ashtit. Atë ajrin duhet me qitë diqysh. Ajë ajri duhet me dalë në bas të frimqitjes. Duhet me ushtru nështëta dhe vetë vetio, në rase... Pa tjetër, nështëta një 10 herë brenda ditës duhet me pas si detyrim për me e bo që ata. Me marë frimë të jetë edhe me lirua. Gjithëshysh. Êshtë në lojnë relaksime? Shumë. Si që i kesh ndikan, sepse truni në atë moment, kur ti e merë frymën me hunë, se edhe kjo... E merë me shpërshkat me goje. Ose e merë me goje e qëtë me goje, ose e merë me hunë e qëtë me hunë. Frimarja du të mu kontrolu edhe në aspekt, sepse e merë me hunë e qëtë ka dalje me buzë, të ne thamë. Jo me goje, se ti mund është me qëllë gojen shumë e me qitë frimarjen, po dush gradualisht me qitë step by step në atë aspektin, e jo me qitë kretë me liru me goje qëllën. E në atë moment, furnizohet truni edhe mu shknit me oksigen. Po përse që është një formë shumë e mirë edhe për stras, me liru streset që e ki... Frymarja është gjithçka, është terapi. Frymarja dhe frymqitja e duhon, në mënyrën e duhon. Se ti mund është me marë frymë gjithqysh e me qitë frymën, po do të me ditë qysh. Edhe ujin me pi, do të me ditë sa pëpen. Edhe se pëpen. A duhet me pi 2 litra në ditë. Po ta është në disë njerëzit e keq kuptojnë këta, sepse ti dush me matë ujen edhe një supë në sepen, dush me matë ujen një gjellë në sepen, qka një pëmë që e hanë edhe ajo ka ujësa si të
do më thonë, se cila pen me ka sasi të ndryshme të përmbajtjes së ujit. Mm-hmm. Dush me ditë çka po han. Edhe aty e inkuadron çat far nivel të ujit. Jo vetëm ti tri shishe ujimi ti, plus atë pjesën tjetër që lën jetu e marr në ushqim, mm-hmm. nuk guxon ato, sepse veshka është një organ, cili nuk mundet me e përmbajt sasi jashtë asaj që e mundet me kontrolu edhe me qit në mënyra të ndryshme. E gju, nëse ti ke përdor ujë gjatë ditës, ma tepër se veshka që ka mujt me e përballu, me përballu, e gju me një pjesë trupit që ku krijohet moçal për një kohë gjatë edhe ajo tani kalon në ndonjë smundje mas një kohë, sa ajo krijohet moçal. Po. Pri, mund të themin që jenë dërte pojnë atë instruktune që e ka sjellë dhe ka fillu me praktiku pilates në vendin tonë? Ka edhe të tjerë, unë e po shoh se ka edhe dorë. Për fillet po flasim. Po jam të fol për certifikume, duhet me qenë certifikume. Me pa tjetër. Po, me, unë për atë arsye jam certifikuar në Amerikë, s'kom dash në Ballkan kërkun hec, se e kom pas edhe si detyrim jashtë Ballkanit me detyrim nga vetja. Nështë edhe nga vetja, po e kom pas edhe shansën se motrën e kom në Amerikë, edhe ajo, ato e kom pas kra për me mdihmu në krejt aspektet. Ok, pilates mës shumë të ka që stërvitën femnat, po a është vishë për femna pilates a edhe për me shumë? Asë një, kjo pytje më bëhet shumë shpesh. Se shumë që mas shumë të ka vishë femnat? Se une punoj me internacional, shumice në rastë, nështë ta ka ndodhë që vishë unë jëmë kom femna, 30 veta e kom pas me shkuj. Anatomia trupit është, një anatomie trupit është e marume, për pos që është mashkuj, femën. Duhet mu ushtru si trupi femënës i meshkujve, është njëjtë. Zhvillimi i muskujve është i njëjtë. Mm-hmm. Po diçka ndërsa që e dallon ma shumë pilates me fitnessin dhe që mu më ka pëlqy kur e kom po, është që stërvit është në grëpë. Jo vetë me shku në fitness, për shambull, si ku shumë kërë që shkanë edhe nështë ta i gjenë disa ushtrime, po nuk është që ka ndë një rezultat në trupës e në vetë vete. Kështu pilates, ndërsa kur e ki trajnerin për para, edhe kur je në grupë të ushtru është ma fun, ma mirë. E vërtet është se në fitness me shku vetë hup, është sikur kur e lësha një fmi me një botë që ai vetë do të mu gjindë. Mm-hmm. Nëse mundët, nëse s'mundët, hup. Edhe në fitness që është të mundësh mushtramu, se unë e 13 vjetë e kom pas fitnessin me babin e kemi mbajt shumë kohë më parë, kur s'ka pas fitness e tjera kanë qenë do të vogla, edhe mundësh mushtramu, edhe në fitness. Mundësh mu lëndu, me pas pasojat ma vanshme. E pilates me grup, më varët edhe energjin që varë instruktori e lirën, edhe e tërhek klientin për me vazhdu pilates në ditët më vijem. Sa ndumbe për shembull nuk ka një shifër të caktuar sa persona mundet me marr pjesë në një grup? Varet prej hapësirës. Mm-hmm. One, klasa që i maj, ka ndodhë që i kom pas edhe 40 veta. Muj mi menagju. Okej, okay, a është i menagjushme? Po, se emëson edhe atë okay. teknologji në akademin ku une kom kry. Qysh menagjot, nështë nuk shtrahësh, dirin tëjtë. Se kom edhe privat, klasa privat, po. Tëtë klasa ushtrën, do më thonë. Ushtrëj. Më varët ku edhe në cilën pjesë të ditës e vazhdoj aktivitetin brenda një orë ose 90 minutave, sepse më duhet më nalë me i kontrolu që do levizit të klientit. Nuk po du mu lëndu. Se unë e thamë, prej klasës tem nuk mundet me dalë dikush që lëndohet. Kështu që i kontrolloj. Kryesisht i kontrolloj. I boj 2-3 ushtrime dhe i thamë, hajde tash ju, fillani edhe të shojmë që ka po bohët. A më dëshme u pesh me pilates? Krejt më varët sa koncentruhësh. Nëse ti i kelëshu trunin, krejt jetër ka dhe si jetu e ndje cilën pjesë trupit jetu e prej, normal nuk fokusohësh në ushtrim, atër sigurisht që edhe më nëshme u pesh. Trupi jam është veç prej pilates. Se unë e bëjë dhe një sport tjetër, Tabata e ka emrin, nuk është shumë i njofë shumë në Kosovë, është i ngjajshëm me crossfitin, po që nuk është që e preferoj shumë, ato e bëj sepse duhet me bo, se është tjetër lloj ushtrime, ato janë kardiovaskulare. Mm-hmm. Kjo është ma slow motion. Kjo buta e fitnessit duket shumë e ndamen shumë dhe. Është e gjonë shumë. Mm-hmm. Nëse e donë, e bënë me qef, atëherë kriti arrim. Ok, apë nga të regërë në nëjë ushtrem, nëjë sërvidje që mundet me bo qështë? Që po do një me bo në qëtë pozicion, sepse unë e kom specialitet pjesën abdominale, okay. cilën femë në atë krejtë e kërkojnë. Na, a mundem qështë me provu më ullë? Po. Po. Më shta bashkejtë qështë jo.
Tash, nëse e kena bun këto anën knej, edhe koncentruna shumë pjesën e pelvikut, shkojmë në anën e kundërt. 2 sekonda në njën e non. Ama shumë. Ok. 2 sekonda dhe këdeshën be. Ama, tash koncentruanu. Bryli, shupjaka, edhe... Drejt. Ashtu, bryli, shupjaka, edhe kratë. Njënë se nuk ushtrojnë. Edhe qëto po i shojnë sfiduse. Tash, ma një kom që është në qëtë pozicion. Ok. Shkojmë djatë pas majtas. Hajde, dora du të mu drejtu edhe dora me... Dora knej. Të këndër të. S'po moj. Se edhe pustoj një kusht. Se provojnë. E provojnë. Hajde, unë e tash ju këqyri. Vesh definitivisht do të me e për cilë klasat e pilatës jo. Amo, tash ne, në shta një preashtim për neve, so nuk e kemi veshje nga të kote. Po, edhe po jalojmë veshjes. Ok, po jalojmë veshjes. Edhe mos aktiviteti fizik. Mos aktiviteti fitohet nëse ty të vjen vullneti pa tjetër që do shmuqu një mëngjes, me thonë sot kom janis. Se njësër është për shdo dit, e hanë është për shdo ja. Edhe unë e thamë, po. Se zakonisht kom pas kësi klientët që kanë thonë të premë të në kanë shkru të hanën kom e fillu, edhe normal s'ka fillu, po ajo është për të mirën e sajna, jo për mu. Edhe kom thonë, e hanë është për shdo javë, njësër është për shdo dit, kështu që do të me thonë sëdë. Ose këtë vetë kom e ja fillu. A i këtë, mas një viti është edhe ma i gjallë. A është vonë fife për me a fillu pilatës kur, një herë? Kur? As një herë. Kur? Pri 16, dirin 80 vjeqë. Do me thonë, është një, janë ushtrime fizike, fizioterapi me pjeshen e trupit tonë. Se të fizioterapist i shkon, po aj të bën fizioterapi në pjesët si përfatsore të trupit. Se s'mundet me prek, si kur ti që ka mundesh me prek gjatë klasës e pilates. Edhe kam e në mona në fillun me ushtru. Se jo, ka shumë ushtrime. Ka nevoj, se gjatë në pozicion edhe këta kështo. Është problem, si sot është një, është problem social për krejtë, sidomos për rinin që jënë në telefona, si lëshojnë telefonat ka 16-17 orë gjyna, që nuk e preferojnë një aktivitet fizik, s'po thonë veç pilates, po diçka që duhet që i bën mirë trupi tina. Vetëm jetë shëndetit. Po, që e meriton trupi, se është e vetëm jashtë shtëpi që na jetojmë në ta. Dhe i cilën moshe ke pas moshën ma shtim që kanë ardhë edhe kanë fillu pilates dhe këte? Mosha 62-3. 62-3. Përshet që kërë kërë është bonë. Jo, së është bonë, definitivit. Për gjdo aktivitet, vullneti, kur të vjen për gjdo aktivitet fizik, që trupi ju të meriton me abonë, një herë në dite, ose tri herë një avë, nuk është bonë kur. Oshë mirë ma herët me fillu, po që pëse mësë me fillu. A lidhe të shka me ushqimet, për shamull palja se mi fillu ushtrimet, ka të shka që nuk duhet me konsumu, se duhet me konsumu, se nuk është mirë që mas ushtrimet. Që ata që ushtrojnë edhe me hungër që të shka, për shamë po anë që të shka për edhe ushtrojnë. Babin si sportis që e kom pas, këta e kom në krytën kohën prej ti, kur të ki aktivitet fizik, ha që ka të dush, po jo sa dush. Nështë ta do të paka shumë me menu, që ashtë. Ha qka të dush, nëse të pëlqen, diçka ki me provu, ki me hongër, po jo me te pru. Se si thash ma herët, edhe ujë nuk ka vlera ushqyse, po që nuk bërë me te pru as me ujë. Me kur gjojë, gjithë shka e te prume është keq për trupin. Po kjo, në fakt, është për gjithë shka, jo vish për trup edhe për ushqem, po për gjithë shka njëtë me te pru. Kjo krejt reflekton e ndë në lëkur, se që lëkurën amunë me mirëmbajt me produkte të ndryshme, me pak pare. Po pjesën e brendshme të trupit, se trupi s'ka gojë me full, po më vend që aty, që ta dush me bu për që ta, që ta për që ta, ti dush me di që trupi e meriton një hendite, ose tri hend një aftë, me pas një aktivitet fizik, se janë disa probleme shëndetësori që nuk duken. Lëkurën e mirë mbanë, pjesa jashtme, po të brendshme së mënësh, pa aktivitet fizik. Po doktor i vetë, ta, paka shëmë. Gjdo kush dhëtë me qenë doktor, si do mësë në kohët e sodi që ti ki mundësi me ledzu, gjithë shka me pas informacioni, me tithë informacioni të ndryshme, për së mundjet të ndryshme. Cilat janë folë matë pështina, po i arrinë pilatës, po vëse shkanë shkallë, gradualisht duke i mësu ushtrime? Për klientin, po menon? Po, për në filestan, për në ata që janë në një fazë mesme. Për mu s'ka filestar, as kur gjo heqë, për mu është një nivel. Një nivel që duhet gjithë shqyrë se jënë të përbalushme. Unë e thomë, kërkush nuk ka dek të bu pilates, ose ta bata sportin që e bojnë. Nëse unë jëmë gjallë, krejtë ka mu konë gjallë, kështu që pse jo.
Po na mush kështu mendjen. Po tani. Mush mendjen, ja nisëm ana. Veç inshallah s'është nesër për juve. Po gjithashtu e thonë që si ka lënë dita në shtanandrën. Ja nesër është e pranë të fitore të hanë. Qash nesër e pranë të për mua është çdo ditë që do të më ushtu pilates. S'ka veç e premte ose e hane ose për mu është prej mëngjesit deri në mbrëmje kur ty përshtatet. Patyshem nuk ka aniku adekuate që qysh më kujdes për ndryshe krejt ata që ushtrojnë pilates, po besoj tria një, e kana... Mjaftushëm është, nëse ki ko ma shumë edhe ma mirë, se jo. Kur une ushtroj prej të hanës deri të premten, 8 herë ndite, se mos me bo 5 herë ndite, trupi jëtë është në rëndë parë. Shëndet jëtë. Mas njëna, nëse ti nëse se ki shëndetin, s'munësh me pas tjetër shka. Po, vëlla. Të te në ditë të njëtin që... Edhe nëse nuk e dëmë vetën, s'munësh me dash tjetër kanë. Qashtu është. Okej, na mushë kështu me këshilla shumë mira, me më nxatë, na motivove. Keni mi majtë këto këshilla. Faleminderit shumë, Fite. Ska gjo, faleminderit e për juve për ftesën. Shpesoj që keni mu pa në studio. Shpesoj me dhe ne, po shpesoj që edhe shikus paka shumë i ka manin për në matat, nëse veç kanë pas më dyshje, që ka me fillu, me të shpanja aktivitete, me yoga, me pilates, pëse jo, patë mundësim, me unë joftu paka shumë me këto aktivitete, dhe me po që janë në të mirë të tëre, këtë rastë dhe të unën. Po, falim dhe të prejove shumë. Gratësi edhe prej meja. Kë gja komode dhe kështu që nga me ullë të shetutje. Po, atë ja ullë. A bën alen që to të shumë masë. Veç kjo sështë si ka hije me ullë në topa bu pilates. Aha, kështu që shuno. Po, na. Se është e shajtë. Ok, jo, së tashë e masë kemi me njësë me në gjazë, me do ushtri me pilates, o dhe ma në një kërë me në gjithë. Falim dhe rëndive shumë. Falim dhe rëndive shumë.